تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، gjith lavdia i takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej ti kërkojmë dim dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtje tek Allahu nga keqja e vetës sonë dhe nga të këqija të veprave tona. Këtë udhëzon Allahu s'ka kush e devion, dhe këtë devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet e shumë të të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zotë ju në ti e i lartësuar dhe i pastër nga gjithë të emet, ne nuk dim asgjë pos asaj që na ke mësuar ti, në të vërtet ti e gjithë dituri i urti, o Allah, na bëj të dobishme ato që na ke mësuar, na mëso ato që na bën dobi, na shto diturin dhe na përmirso gjendën tonë në tërësi dhe mos në lërë të mbështetur në vetët tona asë një qast. Vazhdojmë me lezimin e librit Diturit e Kuranit të autorit Imam Sheikh Abdurrahman ibn Nasir al-Si'di. Allahu e më shiroft dhe e falët atë dhe të gjithë djetarët e umetit, në falët ne, prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Vazhdojmë me lezimin e edhe disa normave të norma dhe regullat namazit, dheri aty ku kemi arritur. Urdhë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala abdillahi wa rasulihi, nebijina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma abad, wa Allah na falne, shejhun ton dhe të gjithë muslimanët, mëtej, djetari kolosal, shejh Abdurrahman ibn Nasir al-Si'di, Allahu e më shiroft, në librën e tij Diturit e Kuranit ka thënë: Allahu thot: Walillahil mashriqu wal maghrib fa ayna ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Të Allahut janë lindja dhe perëndimi, pra nga do që të ktheheni është fytyra e Allahut. Ky ajet është argument se lejohet namazi në mjetin e udhimit, në cilin do drejtim që drejtohet ai. Po ashtu është argument se namazi është i sakt dhe i plot për atë njeri që është munduar të gjej kiblen, por e ka gabuar, si dhe për atë njeri që nuk ka mundësi të kthehet ka kibla për ndonjë arsye. Në bazë të këtij ajeti, gjithashtu, lejohet për udhëtarin që të falë namazin na file duke ecur më këmbë, si që lejohet të falë hipur në mjetin e udhëtimit. Po, dhe më thënë këtu, autori Rahimahullah, ka përmendur këtë ajet që është në surën Bekara, ka thonë, ku thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mashriqu wal-maghrib, fa aynama tawallu, fa thamma, fa aynama tawallu, fa thamma wajhullah. Pra, të Allahut janë lindja dhe perëndimi, dhe nga do që këtheheni, është fityra Allahut. Edhe këtu ka përmendur disa norma dhe disa përfitime që nëziren nga ky ajet, kurse ma herët lexuam ajetin gjithashtu në këtë liber, ku ka thënë Allahu fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, pra kthej fytyrën në drejtim të al-masjid al-haram, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, edhe kudo që të jeni ktheni fytyrën në drejtim të qabes, do të thënë al-masjid al-haram. Pra në atë ajet u përmend se është argument që kibla është shtyllë ose kusht prej kushteve të namazit. Dhe thamë se e përmendëm ose nuk e dija përmendëm, po më rëndësi është se ky kusht dhe ky ajet vlejnë për namazin farz, dhe për namazin nafile për njeriu që është në vendin e vet. Kurse njeriu që është udhëtar, edhe është duke ecur, do të thënë, mjetin e udhëtimit,
ose dikush që nuk ka mundësi të kthehet në drejtim të kiblës. Atëherë për këto raste vlen ky ajet. Walillahi al-mashriqu wal-maghrib fa aynama tuwallu fa thumma wajhu Allah. Do thon të Allahut janë lindja dhe perëndimi dhe ngado që ktheheni është ande është fytyra e Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj do thon nëse njeriu është në gjendje të mundësisë së plot, do thon është ka mundësi të kthehet në drejtim të kiblës, është në vendin e vet, edhe është duke falë farzin, atëherë, ose është duke falë sunetin, ose na filet, dëmë thënë përgjithsi, pra e ka obligim dhe është kusht i namazit që tjeti këthyrë në drejtim të kiblës. Nëse nuk kthehet, duke e ditur kiblen, edhe duke pasur mundësi të kthehet në drejtim, atëherë namazit i është i pavlefshëm. Dëmë thënë për këtë vlenë, ajeti që u përmend më herët, فولي وجهك شطر المسجد الحرام. Do më thonë, kthej fytyrën në drejtim të el-Mesjidul Haram. Kurse në raste të tjera, që do më thonë, udhëtari në për namazet nafile, ose gjithashtu për namazet obligim, farz, që nuk ka mundësi falet ndryshe përveç se në mjetin e udhëtimit, ose për dikant që nuk ka mundësi, o, edhe nëse është në shtëpi, më thënë edhe nëse është në vendin e vetë, nuk ka mundësi të kthehet në drejtim të kiblës, atëherë, për gjitha këta, vlen ky ajet që të cilin jemi duke e lexuar tani. Pra, ka thënë po ashtu është argument se namazi është i sakt dhe i plot, pra të njeri që është munduar të gjej kiblën, për e ka gabuar. Do thëtë, para prakisht, si thamë për udhëtarin, do thotë si thotë këtu autori, rahimahullah, thotë, kjo ajet është argument se lejot namazi në mjetin e udhëtimit, në cilin do drejtim që drejtohet ai. Pra, është për qëllim namazi na file, nëse është mjetin e udhëtimit, dhe, ma dhja dhe nëse është duke ecur, si thotë manë fund, pra është në mjetin e udhëtimit, edhe lejot se cilin na file, pra ta fale ashtu si është. Edhe, si që përmendin disa djetarë, edhe nëse është duke u këthyrë nga Mekja për në shpi, më thëmë pa tjetër se atëherë, në atë rast, dhe ta ketë Mekën ka shpina. Edhe në atë rast lejohet, më thëmë, na filet t'i fale në atë drejtim të nga është duke e cërë mjeti i udhëtimit. Pa më parasysha është në aeroplan, ose në tren, ose anije, ose mund tjetë edhe në makinë, ose në autobuz. Por, edhe nëse është me dhe një mjet tjetër, ose edhe nëse është në kam, falet në atë drejtim që është duke e icur. Pastaj, ka thonë, po ashtu, kjo ajet është argument se namazi është i sakt dhe i plot për atë njeri që është munduar, ta gjej kiblen, por e ka gabuar. Më thënë, nëse dikush është në ndë një vend ku nuk ka mundësi ta di kiblen, atëherë, mundohet, do më thënë, bën i gjtihad, si thuhet. Pra, në bas të anëve të botës, ose në bas të ujeve, ose djelit, e kështu me radhë, dhe mundohet me qëllu kiblen, edhe falë namazin, në drejtim që mendon se është kibla. Pastaj, pas namazit, e merë vesh se kibla është në drejtim tjetër. Do më thënë, ai nuk duhet ta përsëritë namazin, edhe namazit i është në regull. Por, nëse nuk ka pas nevoj për i gjtihad, ka pas mundësi me pyet, ose ka pas mjete, dhe më thënë që ja të regojnë me siguri kiblen, atëherë nuk lejo të gjtihad. Dhe më thënë nëse është një vend të muslimanve, nëse e musafir dikun të një musliman, edhe jenë në dhomën që të kalan, dhe më thënë, një zoti shpis, edhe aty me boj gjtihad ka mund tjetë kibla, aty nuk lejohet, dhe më thënë, duhet me pyet atë që di. Për ndryshe, nëse bën ijtihad edhe fal namazin, pa u siguru ku është kibla, atëherë, kur ta marrësh vesh që e ke falë në drejtim të gabum, duhet ta përsërisësh namazin. Por, në rastet kur duhet ijtihad, nuk ka zgjidhje tjetër, atëherë, edhe nëse e ke gabu kiblen, atëherë, nëse pas namazit e merë vesh që e ke gabu kiblen, atëherë, për ty vlen ky ajet, walillahi al-mashriqu wal-maghrib, fa aynama tuwallu fa thumma wajhu Allah. Pastaj edhe për atë njerëj
thotë që nuk ka mundësi të kthehet ka kibla, ajo është i smuri, për shembull, nëse është në shtrat, edhe duhet të falet shtrir në shpinë. Do të thonë nuk ka asnjë mundësi që të jetë i kthyer në drejtim të kiblës me fytyrë, atëherë falet në atë gjendje në të cilën është. Ose po ashtu nëse është në mjet të udhëtimit që nuk ka mundësi, për shembull është në autobus. Edhe autobusi është më i ngushtë, pra nuk ka mundësi të kthehet nga cila anë i duhet të kthehet. Dhe nuk ndalet autobusi. Edhe ka raste ku, do të thonë nuk ndalen, edhe ndalesa tjetër e autobusit do të jetë pasi të kalojë koha e namazit, atëherë lejohet në atë rast. Do të thonë ky njeri nuk ka mundësi që të kthehet ka kibla. Nëse mundet, për shembull është në një rënë anë prej anëve të autobuzit që mund të kthehet njeriu në të, nuk ka problem, du thët falet ashtu, për nëse nuk ka mundësi, falet në atë drejtim që mundet, edhe për të vlenë ky ajet, du më thënë këtë raste ku nuk ka mundësi të kthehet në drejtim të kibles. Se, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, fattakullaha mes të ta'tum, du më thënë, rujuni Allahut sa të keni mundësi, si pas mundësive që i keni. Në lidhe me këta jet, walillahi al-mashriqu wal-maghrib, ka disa djetarë kanë thonë që këja jet është leje nga Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i fale na filet në se cilin drejtim që drejtohet mjeti udhëtimit, lindje ose në përëndim. Pra, leje për t'i falur na filet. Disa preditarve se kanë thënë që kuptimi i ajetit është se është leje për ta falë na filen. Pra kjo ku thotë Allahut janë lindja dhe përëndimi, pra nga do që të ktheheni është fytyra Allahut, të më thënë, kini leje që t'i falë na filet në cilin drejtim të kthehet mjeti udhëtimit. Disa kanë thënë që ka zbritur kjo ajet për njerëzit të cilët nuk mund të gjenë kiblen. Dhe më thënë, nuk kanë mundësi të qëllojnë kiblen, si këto raste që i përmendim, ose nuk ka mundësi të kthehet, ose e gabon kiblen, pas i qtihadit sakt, atëherë, nuk ka, dhe më thënë, është falur në drejtim tjetër, për ta nuk ka problem dhe namazit ti është në regull. Këto janë tefsiret, dhe më thënë, mendimet e djetarve tefsirit, me gjithse, ajeti ka zbritur si ngushëllim për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pas hijretit, do të thënë kur ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Është fal në drejtim që e ka pas Qabën përpara dhe El Mesjidul Aqsa. Gjithashtu ka qenë në drejtim ka është fal. Do të thënë është fal në atë anë të Qabës që i ka pas përpara të dy xhamit, edhe El Mesjidul Haram edhe El Mesjidul Aqsa. Mirë pa kur ka shku në Medine, pas hijretit, dhe më thonë, Medine është mes Mekës dhe Kudësit, kështu që ka vazhdu të kthehet në drejtim të Mesjidit al-Aqsa, edhe Qabën, dhe më thonë, Qabës ja ka këthy shpinën, edhe kjo e ka piklu për nga merin sallallahu alaihi wasallam shumë, edhe shumë është përmalu, dhe më thonë, edhe gjithmonë ka shpresu duke u drejtu ka qieli, duke prit mos po vjen shpallja që të kthehet në drejtim të Qabës. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka përmend këtë. Ka thënë qad nara taqallub wajhika fi as-samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Do të thonë e shohim kjo pas atyre 17 muajve. 17 muaj ka është fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në drejtim të Kudsit, Mesjidit al-Aqsa. Edhe në këtë kohë pastaj, kur ka zbrit kjo ajet, dhe më thënë, ka qenë urdhri për të drejtuar në drejtim të Qabës. Pra, ka thënë Allahu, e shohim si e këthen ftyrën ka qili, pra ndaj do të japim një kibla që ti e pëlqen. Dhe më thënë, kjo drejtimi ftyrës ka qili ka qenë me shpresë që të vinje shpallja për të drejtu në drejtim të Qabës. Dhe në këtë kohë, para prakisht, ka qenë kjo ajet, Walillahi al-mashriqu wal-maghrib, do të thonë Allahut janë lindja dhe perëndimi. Kjo ka qenë si ngushëllim për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Do të thonë se edhe nëse kthehesh në drejtim ose në drejtim, pra ti e ke
Allahun dhe ftyrën e Allahut nëse i drejtohesh atij subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë, shkaku i shpalljes është ky. Mirë po, si që përmendëm edhe në rastet tjera, për argument dhe në konsiderat merët kuptimi i përgjithshëm. Dhe jo, ose si që thonë, merët përgjithsia e kuptimit dhe jo veçantia e shkakut të zbritjes. Dhe më thënë, për çka ka zbrit ajeti, është prej diturive të rëndësishme për ta kuptu më mirë domethënien e ajetit, por domethënia e përgjithshme është argument, nuk vlen vetëm për atë shkak, por vlen për së cilin rast tjetër që hyn në atë kuptim. Prandaj domethën këto çështje, këto janë prej normave të namazit dhe normave të kibles, janë sqaruar në librat e fikhut, edhe me argumentet nga Kurani dhe Suneti, janë sqaruar se kibla, kthimi ka kibla është kusht prej kushteve të namazit. Përveç nëse janë këto raste, dhe më thënë, kure falë na filen gjatë udhëtimit, ose për në farz në rastet ku nuk mund të kthehet nga kibla, apo nuk e di kiblen. Dhe më thënë, këto janë kur vlen kjo ajet që u përmend. Pastaj ka thonë, në bast këti ajeti gjithashtu, lejohet për udhëtarin që ta falë namazin na file duke ecur në këmbë, duke ecur në këmbë, si që lejohet ta falë hipur në mjetin e udhëtimit. Dhe të pasi lejohet në mjetin e udhëtimit, mu falë, edhe ajë që nuk ka mjet udhëtimit, nëse është duke udhëtu në këmbë. Dhe kjo në të kaluarën ka qenë ma shumë, tash është shumë më rralë, mirë po, si dhe qoftë nëse njëriju ka nevoj për udhëtim në këmbë, edhe gjatë udhëtimit do me falë namaz na file, atëherë lejohet, si që lejohet ati që është mjetin e udhëtimit, i lejohet edhe ati që është në kam, mu falë, duke ecë. Më thëtë edhe në atë drejtim që është duke shku. Më thënë jo të kthehet në drejtim të kibles. Kurse për rukun dhe sejden, ka dy mendime. Disa thonë se kur dvi koha rukus, duhet nalet, edhe me ba rukun, edhe sejgjën gjithashtu. Disa thonë se duhet vetëm me ba me shenjë, të më thonë me ulljen e kokës ose diçka tillë, edhe me vazhdu udhtimin, të më thonë pa unalë. Kjo për namazet na file. Po. Allahu thotë, fi bujutin edhin Allahu en turfea wa yudhkara fiha ismuhu. Në xhamit që Allahu ka urdhëruar të ngrihen e të përmendet aty emri i tij. Ky ajet i përfshin të gjitha normat e xhamive. Në të urdhërohet për dy gjëra. E para, ngritja e xhamive, që nënkupton madhërimin, mirëmbajtjen dhe pastrimin e tyre prej fillësive, ndyrësive dhe papastërtive të dukshme dhe kuptimore, si dhe ndërtimin e tyre në formën e përshtatshme për to. E dyta, përmendja e emrit të Allahut në to me të gjitha llojet e adhurimit, siç janë namazi, leximi i Kuranit, mësimi i dijes së dobishme, përmendja e Allahut e tjerë. Të gjitha normat që i kanë sqaruar në imësi dietarët në lidhje me xhamit hyjnë në këto dy urdhra. I madhëruar është ai që i ka bërë fjalët e tij udhëzim, shërim dhe dritë. Pra këto nga ky ajet që është në surën Nur, autori, rahimehullah, ka nxjerr, do thot, këto dobi të rëndësishme, që kanë të bëjnë me xhamit. Pa, pasi Allahu ka thënë, fi bujutin edhin Allahu en turfa'a wa yudhkara fi hasmu. Do të thonë, në bujut është shumë si fjalës bejt, që do thot, shtëpi. Pra shtëpi, ndërtesë, në ato shtëpi në cilat Allahu ka lejuar ose ka urdhruar edhine, dhe më dhënë, është edhe me kuptimin e urdhrit, ka urdhruar të ngrihen në turfa'a, dhe më dhënë që të ngrihen këto xhamit, wa yudhkara fiha ismuhu, edhe në to të përmendet emri i tij. Edhe për këtë, dhe thëtë, ka thonë, autori rahimahullah, se i përfshin të gjitha normat e xhamive, edhe urdhrohet për dy gjëra. Pra në këta jetë urdhrohet për dy çështje. E para, ngritja e xhamive, që nuk kupton madhrimin dhe me respektin për xhamit, edhe të logarisim, dhe më thënë, si ndërtesa më madhështore se tjerat, kuptohet.
edhe pastrimin e xhamive prej fllitësive, ndyrësive dhe papastërtive të dukshme dhe kuptimore, si dhe ndërtimin e tyre në formën e përshtatshme për to. Do të thonë, pra kjo pjesë e ajetit, fi bujutin edhin Allahu en turfa'a. Do të thonë, në këto shtëpi në të cilat Allahu ka urdhruar që të ngrihen, do të thonë të ngrihen edhe me respekt, me madhrim, edhe me ndërtim të bukur, edhe të përshtatshëm për ato, edhe investim të mirë, do të thonë për mirëmbajtjen e xhamive dhe për pastrimin e tyre, për pastrim, do të thonë me të gjitha kuptimet e pastrimit, pastrimi prej fllitësive, prej mbeturinave, do të thonë prej ndyrësirave, edhe prej çdo papastërtie të dukshme, do të thonë që të jetë xhamia e bukur, e pastër, e renditur, e parfumosur, do të thonë me erë të mirë. Dhe gjithashtu prej papastërtive kuptimore, dhe cila është papastërtia më e dukshme kuptimore, më thënë që nuk është papastërti konkrete e dukshme, por është papastërti në kuptimin e shëriatit, më e madhja është shirku, më thënë egzistimi i shirkut në gjami, egzistimi i varëve në gjami, më thënë kjo është prej kundrështimeve më të mëdha të gjithë Kuranit edhe të këti ajeti, më thënë, Allahu ka urdhruar që xhamit mbahen të pastra edhe nga bërlogjet, do të thënë nga beturinat më të vogla, do të thënë edhe nëse sheh një copë letre ose një çime në xhami, je i urdhruar ta largosh. E nëse ka në të diçka që e ndyn fenën e muslimanit, do të thënë që është shirku, ajo patjetër se jemi të urdhruar ta largojmë nga xhamia. Edhe bidatet që janë papastërti, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kullu bid'atin dalale, do të thonë se cili bidat është devijim. Edhe thirrja për bidat ose thirrja për shirk, thirrja për secilin lloj të devijimit. Pra muslimanët në përgjithësi kanë urdhër që ti pastrojnë, urdhër nga Allahu subhanahu wa taala që ti pastrojnë xhamit nga thirrja e devijimit, ti pastrojnë xhamit nga shirku, ti pastrojnë xhamit nga bidati, ti pastrojnë xhamit nga çdo gjë e pahishme në to, sepse xhamit janë që të ngrihen, të respektohen, dhe e dyta, wa yudhkara fiha ismuhu, më thëmë dhe në xhamit përmendet në emni i Allahut. Kurse dhikr, pra ka thënë e dyta, përmendja emrit Allahut në to, me të gjitha llojet e adhurimit. Pra çdo lloj i adhurimit është dhikr, përmendëm më herët se namazi është dhikr, agjerimi është dhikr, edhe çdo formë e adhurimit të Allahut subhanahu teala që është e saktë sipas Kuranit dhe Sunetit është përmendje Allahut. Pra Allahu ka urdhëruar që në këto xhami të përmendet emri i Tij dhe të lartësohet emri i Tij me llojet e ibadetit që janë të përshtatshme për xhami. Siç janë, siç ka dhënë shembull këtu, namazi, leximi i Kuranit, mësimi i dijes së dobishme, përmendja e Allahut. Pra gjitha këto janë prej përmendjes së emrit Allahut dhe lartësimit të emrit Allahut. Që në xhami të bëhet namaz, të mësohet feja Allahut, sipas Kuranit dhe Sunetit, të bëhet dhikr, që njeriu të rrijë vetëm për ta përmendur Allahun, për të lexuar Kur'an, duke e mësuar te dikush ose për të lexuar vet. Dhe të gjitha format e adhurimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Përndryshe, që do të thon se e kundërta është ndaluar, do të thonë pa marrë parasysh është ajo e ndaluar për haram, ose ndaluar për mekruh, ose ndaluar, do të thonë, e papëlqyer, që janë bisedat kota, për shembull. Ato janë të ndaluara, pra bisedat kota në të cilat nuk ka haram, do të thonë nuk ka diçka të ndaluar, vetëm shtimi në bisedat kota, ose zgjatja, do të thonë, e bisedave të kota, është kundërshtim me qëllimin e xhamisë. Çka të themi nëse në ato ka haram, nëse ka shtrembrim të fesë Allahut, ose shpifje për Allahun dhe pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, edhe nëse ka thirrje për veprimin e bidatit, ose thirrje për mëkate gjithashtu, në disa vende ka, në xhami, thirrje për tifozlëk politik, ose thirrje për nacionalizëm të urryer. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë dauha fa innaha muntina.
Dhe më thënë, pra, këtë shfaqja më vogël e shenjave të racizmit ose nacionalizmit, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, largohuni asaj, lërëni ata, se është mundtina, dhe më thënë, e fliqt, që është prish edhe është qelbur, i vjen era keqe. Dhe më thënë, e çka të themi nëse në xhami bëhet thirrje për nacionalizëm edhe ngrihen simbolet e kufrit edhe të nacionalizmit, gjitha këto janë prej kundërshtimeve me qëllimin e ekzistimit të xhamisë edhe me kundërshtim me këtë urdhër të Allahut. Pra Allahu ka urdhëruar që xhamit ngrihen, një, do të thënë një aspekt ngrihen xhamit, edhe e dyta që në to të përmendet emri i Allahut. Pra këto i ka përfituar autori rahimahullah nga vetëm nga ky ajet, edhe ka thonë të gjitha normat që i kanë sqaruar në imci dietarët në lidhje me xhamit hyjnë në këto dy urdhra. Allahu thot: Kul inna salati wa nusuki, thuaj vërtet namazi im, kurbani im, fesalli li rabbike wanhar, falu vetëm për Zotin tënd dhe therr kurban. Qad afliha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Ka shpëtuar ai që pastrohet, që përmend emrin e Zotit të vet dhe që fal namaz. Këto ajete merren si argument për namazin e bajrameve, bajramit të fitrit, ndërprerjes agjërimit dhe bajramit të kurbanit, flijimit, si dhe për sadakan e fitrit. Nuk ka dyshim se të gjitha këto hyjnë në kuptimin e këtyre ajeteve. Po, këtu me këto ajete, këto tre ajete, që i ka përmendur autori rahimahullah, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, thuaj namazim, kurbanim, dhe vazhdimi ajetit, dhe më thënë është, dhe jeta ime dhe vdekja ime, gjitha ato janë për, vetëm për Allahun, Zotin e botëve, la sharika la, i cili nuk ka ortak, wa bidhalika umirtu, dhe më thënë me këtë jam i urdhruar, wa ana awwalul muslimin, dhe unë jam i nënshtruari më i parë, dhe më thënë muslimani më i parë. Dhe thëtë, ky ajet është urdhër për tauhid, për pastrimin e adhurimit dhe për përkushtimin e adhurimit vetëm ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe në radh të parë, dhe më thënë, duke fillu me gjitha adhurimet, dhe më thënë, adhurimi më i dukshëm dhe më i rëndësishëm prej adhurimeve veprore, është falja namazit, dhe më thënë që duhet jetë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Por këtu përmendet, dhe më thënë, namazi dhe kurbani. Kull inna salati wa nusuki, dhe më thënë, thuaj namazim dhe kurbanim. Edhe në jetin tjetër, të surës Kauthar, fesalli li rabbika wa nëher, dhe më thënë, falu për Zotin tanë dhe prej kurban. Pra për këtë ka thënë disa prej djetarve të selefit, si Qatada, Ikrime, e të tjerë, kanë thënë, fesalli li rabbika, kanë thënë, pra falu për Zotin tanë, qëllimi është namazi i bajramit. Wanhar dhe prej kurban, dhe më thënë është për qëllim, kurbani që theret në bajram. Por, du thëtë, edhe këto që flasin për disa norma, dhe më thënë për namazin e bajrameve, për kurbanin, për sadakatul fitr, dhe më thënë gjitha këto janë të shëqiruara me urdhinin për teuhid. Dhe më thënë edhe këtu fesalli li rabbik, dhe më thënë falu vetëm për Zotin tënë. Wanhar, edhe prej kurban, dhe më thënë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe në jetin që thamë, kul inna salati wa nusuki, wa mahjaja wa mamati, dhe më thënë thuaj namazi dhe kurbani im, jeta dhe vdekja ime, lillahi, dhe më thënë janë vetëm për Allahun, lillahi rabbil alamin, vetëm për Allahun Zotin e botrave, la sharika la, i cili nuk ka ortak, nuk i bëhet shirk ati me asgja, nuk lejohet shirku, dhe më thënë në asë njërën mënyrë dhe në asë njërën formë. Dhe ajetin e tretë që e ka përmendur të surës Al-A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Do të thonë ka shpëtuar ai i cili është pastruar. Ka shpëtuar ai që pastrohet, wa dhakara isma rabbih, dhe e përmend
emrin e Zotit të ti dhe falet. Dëmë thënë, shpëtimi lidhet me pastrimin e zemrës. Dëmë thënë, pastrimin e zemrët, pastrimin e shpirtit. Kjo është baza, ose është kushti për shpëtimin. Dhe si bëhet ky pastrim? Dëmë thënë, gjëja më e rëndësishme në jetën e njeriu të është pastrimi shpirtëror. Prandaj, në lutje duhet vazhdimisht të themi, pra në lutje tona drejtuar Allahut subhanahu wa ta'ala, Allahumma ati nufusana taqwaha, zekkiha, ente khajru men zekkaha. Dhe më thënë, Allah, na jep taqwan, devotshmërin në shpirtrat tanë, dhe pastroj ato, sepse ti e më, që mësë miri i pastron. Pra pastrimi i shpirtit duhet kërkohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ky pastrim, pra si që shohem kontekstin e ajetit, qad aflaha men të zekka, pra ka shpëtuar ai që është pastruar, wa dhekera isma rabbihi fasalla, edhe e përmend emrin e Zotit të tij dhe falet. Pra kjo është mënyra kjo është mënyra për pastrimin e shpirtit, me dhikr, me përmendjet Allahut dhe me namaz, dhe që përfshihet aty edhe lutja. Do të thënë përmendjet shumë të Allahut subhanahu wa ta'ala, duke e lavdruar atë, duke e madhruar atë, duke e falendëruar atë, duke e lartësuar dhe pastruar nga tmetat që janë veshin mosbesimtarët, duke e veçuar me adhurim Allah, pra Allahun subhanahu wa ta'ala, me këto format të dhikrit, duke tregu mbështetjen e plot tek Allahu, la haula wala quwata illa billah, me këto format të dhikrit, dhe me lutje të shumt, duke kërku prej Allahut pastrim, udhëzim, drejtim, mëshirë, falje, edhe me namaz. Me këto çështje bëhet pastrimi i shpirtit. Dhe gjithashtu fjala te zekka, do të thënë, e përfshin edhe kuptimin e zekatit. Gjithashtu pastrimi i pasurisë. Pra zekati, do të flasim tash edhe për zekatin, është pastrim i pasurisë. Pra kërkohet pastrimi i shpirtit, pastrimi i trupit, pastrimi i veprave, edhe pastrimi i pasurisë. Edhe prandaj në këto ajete hyn, siç tham, namazi i bajrameve, namazin përgjithësi, namazi i bajramen veçanti, thërja e kurbanit dhe dhënja e sadakotul fitrit. Do të thënë te këto ajete janë këto norma që kanë të bëjnë me bajramet. Pra e kam përkthy kështu emri i sakt i këtyre festave. Muslimanët kanë vetëm dy festa dhe nuk kanë fest tjetër. Çdo fest tjetër që kremtohet edhe festohet është ose fest e kufrit, ose është bidat, ose është prej mëkateve, prej argëtimeve, do të thonë që janë të ndaluara. Do të thonë çdo fest tjetër është e ndaluar në Islam përveç këtyre dy festave. Dhe njëra quhet Idul Fitr. Do më thënë festa e fitrit, që do më thënë fitr, pra ndërprerja e gjerimit. Kurse tjetra fest është Idul Adha, do më thënë festa e flijimit, me përkëthy saktësisht, sepse këto kanë hinjë të në disa, do më thënë prej gjuve tjera, prej turqishtës ose gjuve tjera, fjala bajram edhe forma gjithashtu, kjo është më zgjerojmi në qështjën gjusore. Pra, kuptimi sakt është festa e fitrit, që fitr du më thonë ndërprerja e gjerimit, dhe festa e flijimit, ose sakrificës. Edhe kështu duhet t'i kuptojnë muslimant, që edhe ta kuptojnë qëllimin e edhe madhështin e asaj feste. Po, pastaj? Allahu i lartësuar ka thënë, ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره askujt për hipokritëve kur të vdesin mos ia fal xhenazën as mos çndro te varri i tij thumma amatahu fa aqbara pastaj e vdes dhe e varros fa uwari sa'ata akhi e tambuloj trupin e tim vllai. Në këto ajete ka argument për namazin e gjenazës për besimtarët, qëndrimin të varri i tyre dhe lutjen për ta, për qefinosje dhe mbështjelin e të vdekurit në tërsi, nga se e ka përmendur mbulimin e tër trupit,
si dhe përbajtjen, bartjen dhe varrocjen e besimtarit, si pas regullave që janë sqaruar në sunet. Në këta jetë, pra vazhdojmë të regullat e namazit, dhe nëse i studioni librat e fikut, në thënë i shihni temat e fikut, të kapitulli namazit janë të radhitura në këtë formë, si ka përmbledh këtu autori Rahimahullah, duke i përmendur ajetet që i tregojnë këto regula. Edhe, folëm, dëmë thëmë, për namazet e bajrameve, tash edhe namazi i gjenazës. Për namazin e gjenazës i ka sjell këto si argument, ku ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِ. Pra, askujt prej tyre, këtu ajeti është, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ. Dhe më thënë, askujt prej tyre, mos ja falë namazin, pra namazin e gjenazës, وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ, edhe mos qëndro të varri ti. Kjo ajet është në surën Teube, kurse surja Teube, për ndryshe quhet surja e demaskimit të munafikëve, sepse flitet shumë për munafikët, edhe në shumë ajete thuhet, uamin hum, dhe më thënë, dhe ka prej tyre që bëjnë kështu, që bëjnë ashtu, që janë me këto cilësi, që i kanë këto veti, thonë kështu, ata të cilët e ledhine, dhe më thënë, ata të cilët thonë kështu, ose bëjnë kështu, pra përshkruhen munafikët. Edhe në këto ajete, ka thonë, wala tu salli ala ahadim minhum, dhe më thënë, mos u falë për askënd prej tyre. Dhe thotë, mos ja falë namazin e gjenazës, minhum mate, e beden, dhe më thënë, mos u falë për asë njarin prej tyre që ka vdekur, asë njëherë, wala të kum ala në kabirihi, edhe mos qëndrote varri ti. Prej kësaj ka marë argument për namazin, pra ka thonë, këto ajete ka argument për namazin e gjenazës për besimtarët. Si është argumenti për namazin e gjenazës? Ndalimi që ja ka bë Allahu, për nga mirit sallallahu në sem, që t'ja fale namazin e gjenazës munafikut. Që dhe më thonë se besimtarit ka qene ditur edhe e njohur dhe regull të cilin e ka zbrit Allahu s.w.t. për t'ju falë namazin e gjenazës besimtarve, kurse këtu ndalohet që i njajti namaz t'i falet munafikve. Edhe, dhe më thonë, këto ajete ka argument për namazin e gjenazës për besimtarët, qëndrimin të varri i tyre. Qëfar qëndrimi të varri i besimtarve? Po, për të lutur për ta, ose edhe lutin për ta. Por kur? Më thënë është për qëllim, pasit varrosen. Më thënë falja e gjenazës, varrosja, edhe pas varrosjes me qëndru të varri. Si ka thonë për nga mirë sallallahu alejhi ve sellem, seluli e khikum e të thbit, fe innehu jus elul an, ose fe innehu l'an e jus el. Më thënë, kërkoni përforcim për vllajin tuaj, sepse ai tani është duke u pyetur. Do të thonë, në momentin e varrosjes, është prej sunetit që të qëndrohet një periudhë te varri, jo me bobidate, tallkine, me knu kuran e kështu me radhë, po si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që mu lut Allahut subhanahu wa taala që ta përforcoj këtë të vdekur, sepse është duke u pyetur. Po ashtu, argument për varrosin, është edhe kjo ajet i tjetër, thumma amatahu fa aqbara. E pastaj, Allahu ja ka sjell vdekjen, dhe më thënë, dhe e ka varrosur. Ka bërë, dhe më thënë, me regullat dhe ligjet që i ka shpallur që të varroset i vdekuri. Edhe në ajetin ku fletë për dy bijtë e Ademit, që kur e ka vra njani tjetrin, pastaj Allahu i ka dërgu një shenjë, dhe pastaj ka thonë, të kisha qenë edhe unë, si ky korbi, që të ambuloja trupin e vllajt tim, fe uveri e se u e të ehi, dhe më thënë, të ambuloj trupin e vllajt tim, edhe mbulimi i trupit njëherë është me qefin, si që është i sqeruar në sunet, dhe është për qëllim mbulimi i gjithë trupit, dhe më thënë, njëherë me qefinosje, dhe më thënë, pas vdekjes, pas trimi, si që janë të sqeruar në sunet, mirë po, bazat e argumenteve janë në këto ajetet, pra në ajetet e Kuranit, përmendet namazit gjenazës, përmendet qefinosja, edhe gjithashtu varrimi, edhe qëndrimit e varri, më thënë pas varrimit, edhe, si ka thonë,
si pas regullave që janë sqaruar në sunetin e pengamerit sallallahu aleyhi wa sallam. Po. Normat e zekatit. Allahu ka urdhëruar për zekat dhe për lëmosh në shumë ajete të librit të tij. I ka lëvduar ata që e zbatojnë atë, kurse i ka qortuar ata që e pengojnë dhe i ka kërcënuar me denim të rënd. Ka treguar se ata në ditën e gjykimit do të ngarkohen me atë që e kanë grumbulluar dhe do të dënohen me thesaret e tyre, të cilat do të përcëllohen në zjarin e gjehenemit dhe me to do të damkoset balli, anët dhe shpina. Në shumë ajete ka treguar se zekati është një ndër obligimet më të mëdha të fesë. I lartësuar... Pa normat e zekatit, zekati është obligim, një prej obligimeve më të mëdha të islamit, edhe është një prej shtyllave kryesore të islamit, si ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, buni el islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, dhe më thënë islami është ndërtuar në bi 5 shtylla. Një, dëshmija se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se Muhammedi është i dërguar i Allahut, wa iqamis salah dhe pastaj falja e namazit, wa ita iz zeka edhe dhënia e zekatit. Këto janë edhe agjerimi dhe haxhi. Pra shtyllat kryesore të islamit. Edhe zekati është, siç thuhet, do të thonë motra ose vllai i namazit. Zekati përmendet gjithkund, do të thonë në ajete të shumta me namazin, edhe në hadithe të shumta, sepse namazi është haku i trupit, do të thonë vepër trupore. Kemi njëherë te këto tri shtylla të para, shahadeti, që është vepër e zemrës, edhe deklarim i imanit, namazi, që është shfaqje e imanit me vepër të trupit, dhe zekati, që është shfaqje e imanit gjithashtu me vepër të pasurisë. Do të thonë, prandaj këto janë shtyllat kryesore dhe namazi me zekatin përmenden shumë ajete. Si ka thonë, pra këtu ka thonë që është përmendur në ajete të shumta dhe po në shumë ajete ka treguar se zekati është një ndër obligimet më të mëdha të fesë. Edhe në këto shumicën e këtyre ajeteve është ose Allahu alem, do të thonë shumicën absolute të ajeteve zekati përmendet bashkë me namazin, wa eqimu s-salata wa atu s-zeka, ose wa l-muqimin s-salat, wa l-mutu, du më thënë ata që e falin namazin dhe japin zekatin, falen i namazin, jepen i zekatin, nëse ata besojnë, e falin namazin, e japin zekatin, atëre janë vlezrit tua, jo kështu më radhë, du më thënë, në jetet shumë ta, zekati përmendet bashkë me namazin. Dhe, pra Allah ka urdhruar për zekat në vendet shumta, i ka qortuar, i ka thot, i ka lëvduar ata që e zbatojnë atë, të më thënë, në jetë të shumta, Allahu i lëvdon dhënësit e zekatit, edhe të regon shpërblimet për ta, u e ledhina hum liz zekati fa ilun, të më thënë, ata të cilët e veprojnë, e zbatojnë zekatin, të më thënë, që janë prej besimtarve të shpëtuar, edhe në ajetet shumta, gjithashtu ka thënë Allahu, lakini rrasikhune fil ilmi minhum, wal mu'minune, ju minune bima enzele, bima unzile i lejke, wa ma unzile min kablik, dhe më thënë, ata të theluarit në dituri, dhe ata që besojnë, dhe më thënë, besojnë në atë që të zbritur ty, dhe atë që zbritur parateje, wal muqimin e salah, wal muqtun e zeka, dhe ata që e falin namazin, dhe ata që e japin zekatin, wal mu'minun e billahi wal jomil akhir, dhe ata që besojnë Allahun dhe ditën e gjykimit, ula i ke se nuktihim e gjeran adhima, dhe më thënë atyre të t'japim shpërblim të madhë. Dhe gjithashtu ka thonë, kurse i ka qërtuar ata që e pengojnë, dhe i ka kërcnuar me dënim të randë, dhe më thënë ata të cilët nuk duan të e japin zekatin, i ka qërtu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe ka treguar se ata i pret dënim i rënd. Si ka thënë Allahu, wejlul lil mushrikin, alladhina la yu'tuna zaka. Do të thonë, mirë për mushrikët, të cilët nuk e japin zekatin. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Dhe ata akhiretin e mohojnë. Do të thonë,
nuk besojnë në ahiret. Gjithashtu thot ka treguar se ata në ditën e gjykimit do të ngarkohen me ata që e kanë grumbulluar, më thonë do t'ju ngarkohet, ose do të rrethohen, do të ngushtohen nga gjitha anët me pasurin që e kanë grumbulluar dhe nuk e kanë dhënë zekatin. Dhe ka thonë do të dënohen me thesaret e tyre, të cilat do të përcëllohen në zjarin e gjehenemit, pra nxehen ato pasuri, ari dhe argjendi në zjarin e gjehenemit, do të plakosen me ato, do të përvlohen, dhe më thënë me to, bali dhe anët dhe shpina atyre. Pra si ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, wala tahsaben në ledhina jebkhalune bima atahum Allahum in fadlihi, huwa khajra lahum. Pra mos mendoni se ata që janë kopratës nuk e japin atë mirë që ua ka dhënë Allahu atyre, se është mirë për ta, bel huwa sharru lahum. Por ajo është keq për ta, e kundër, do të thonë nuk është si duket se është e mirë për ta, përkundrazi ajo është keq për ta, sepse ka thonë se ju tabuekune me bekhilu bihi jau me lkijame, se do të plakosen, ose do të ngarkohen, dhe do të ngushtohen me atë që, me atë pasuri, dhe më thonë që e, nuk e kanë dhënë nga kopratësia atyre, pra do të ngarkohen ditën e gjykimit. Po ashtu ka thonë, walillahi mirathu s-samawati wal ard, pra Allahut i takon pasuria e qieve dhe e tokës. Gjithashtu ka thonë, Allahu, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, do të thonë ata të cilët e grumbullojnë arin dhe argjendin dhe nuk e japin rrugt Allahut, ata përgëzoj me dënim të dhëmshëm, yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam, do të thonë ditën kur këto do të përcëllohen në zjarrin e xhehenemit. Fëtukua biha gjibahuhum, wa gjunubuhum, wa dhuhuruhum. Edhe me to, do t'ju digjet bali, anët dhe shpina e tyre. Dhe do t'ju thuet, hadha ma kenestum li emfusikum. Më thënë, kjo është ajo që keni grumbulluar dhe që keni mbledhur për vetet tuaja. Fëdhuku, ma kuntum të knizun, du më thënë, tani shiojeni atë që keni grumbulluar. Po? Pra kjo është hyrje në përgjithsi për njohjen e zekatit. Pra zekati është prej shtyllave të fesë dhe është prej obligimeve më të mëdha të islamit. Dhe është detyrë që t'jepet. Në Kur'an janë sqaruar disa regula dhe disa norma për dhanjen dhe për njohjen e zekatit. Po? I lartësuar i ka thënë, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Merë nga pasuria e tyre lëmosh me të cilën ti pastrosh ata dhe tu arrisësh veprat e mira. Lutu për ta, sepse lutja jote është vërtet qetësim për ata. Ja e juha lëdhina amanu, enfiku min tajibati ma kesebetum wa mimma e khrajna lekum min al ardh. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. O besimtar, jepni pa u kursyer nga të mira që keni fituar dhe nga ato që ju kemi nxjerr ne nga frytet e tokës. Mos dhuroni nga ato gjërat të pavlefshme të pasurisë suaj e të cilat ju nuk do t'i pranonit ndryshe vetë se shmbyllur. Ta dini se Allahu është i pasuri dhe i lavdishmi. Wa atu haqqahu yawma hasadi. Jepni atë që është detyrë në ditën e vjeljes së tyre. Inna sadaqat inma sadaqatu lil fuqara'i wal masakini والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. لموشا زكاتت është vetëm për të varfrit, për nevojtarët, për ata që janë ngarkuar me mbledhjen dhe administrimin e tyre, për zbutjen e zemrave, për lirimin e skleverve,
për të rënduarit nga borgjet, për luftëtarët në rrugën e Allahut dhe për udhëtarët e mbetur rrugëve. Këto janë detyrat e vëna nga Allahu. Vërtet, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Mirë, në këto ajete, tani, i ka mbledhur këto ajete që tregojnë rregullat ndryshme të zekatit. Edhe disa i sqaron më vonë. Pra, në secilin prej këtyre ajeteve ka diçka që tregohet për zekatin. Në ajetin e parë ka treguar se është obligim që pushtetari ta mbledhë zekatin. Khudh min emwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Do të thonë merr prej pasurive të tyre një sadaka ose lëmosh që me të cilën do t'i pastrosh dhe do t'ua shtosh të mirat, wa salli alejhim dhe lutu për ta, inna salate ka sekenull lehum, se lutja yte për ta është qëtësi për ta. Këtu, dhe më thënë, tregohet kjo qështja obligimit dhe qështja e obligimit të pushtetarit për ta marë zekatin, për ta mbledhur. Në jetin tjetër, ku ka thënë, ja e juhen, ku thotë Allah subhanahu wa ta'ala, Ja e juhen ledhina amenu, enfiku min tajjibati ma kasabtum, wa mimma e khrajna lekum min el ard. Pra thot, o besimtar, jep një pa u kursyër nga të mirat që keni fituar. Dëmë thonë që hynë pasuria prej arit dhe argendit dhe pasuria e trektis prej fitimit. Wa mimma e khrajna lekum min el ard. Dhe nga të mirat që, ose nga frytet e tokës që ju a kemi nëzirë, më thënë që hynë zekati i të vjelave dhe të korurave të tokës. Edhe gjithashtu zekati i bagtis, po ashtu është prej të mirave të tokës. Wala te jemmemu l'khabitha min hu t'un fikune, walestum bi akhidhihi, dhe mose synoni atë matë keqen, pasurin matë keqe, ta jepni. Kjo është ka të bëjmë me regullet e zekatit se nuk lejohet jepet pasuria më e keqe, si që dhe nuk i lejohet ati pushtetarit që e mbledh zekatin të amare matë mirën, matë vlefshmen, por urdhri për të dy paltë është që ta tjenë mesatar. Të më thënë, edhe aj që e jep zekatin, nuk pranohet për ti më e keqja, edhe aj cili e mbledh zekatin, nuk lejohet të amare të zgjedhe matë mirën dhe matë vlefshmen. Wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Pra dijeni se Allahu është i pasuri dhe i lavdishmi. Dhe gjithashtu për zekatin e të vjelave dhe të korurave të tokës është argument ky ajet wa atu haqqahu yawma hasadihi. Dhe jepeni hakun e tij, do të thon obligimin që e keni për ta dhënë ditën e vjeljes ose ditën e korjes. Dhe ajeti tjetër që do të flasim prapë për të, për llojet e atyre të cilve u takon zekati. Po? Këto ajete janë argument për shumë normat e zekatit. Një prej këtyre normave është obligimi i dhënjes së zekatit për çdo pasuri që grumbullohet, që shtohet dhe përgatitet për fitim, siç janë valutat dhe mjetet e tregtisë. Çdo lloj çmimi. Po, pra duhet ta kupton ku është obligim zekati. Me përkujtimin edhe njerë, se këtu nuk është isjaruar i gjithë fiku lidhje me zekatin. Mirë po për t'i kuptu qëlimet e shëriatit, edhe rrugët e shëriatit. Të më thënë, jepet zekat për gjithë pasuri që grëmbullohet dhe që është për pasuri, jo për shfrytëzim. Të më thënë, është për grëmbullim të pasuris. Dhe që është për shtim. Dhe përgaditet për fitim. Do të thon pasuria, e cila pasuria siç është shtëpia, do të thon për të jetuar të ose orenditë e shtëpisë që përdoren, ose mjetet e udhëtimit, ose ushqimet që hahen, që blihen, do të thon për të ngrënë. Pra për këto nuk jepet zekat. Jepet për pasurinë që grumbullohet, që shtohet dhe përgatitet për fitim, siç janë valutat. Valutë është për qëllim ari dhe argjendi. Më thënë edhe gjithë të gjë që e zavendëson, arin ose argjendin.
dhe mjetet e tregtisë. Gjithashtu, tregtia, do të thonë, nuk është për ta shfrytzuar jetën e përditshme, por është për shtimin e pasurisë. Edhe e kanë kuptimin e njëjtë si valutat. Do të thonë, pa marr parasysh edhe miell nëse ke, do të thotë, për tregti, do të thonë, nuk është ai mielli për ta për të bërë bukë prej tij, por është për shi, për ta shitur. Edhe ka, do të thonë, kuptimin e valutave. Po, çdo gjë që mblidhet dhe përgatitet për shilbe, për shilblerje me qëllim fitimi. Kjo mjetet e tregtisë, do të thonë çdo gjë që mblidhet dhe përgatitet për shilblerje. Pa marr parasysh dhe me qëllim fitimi. Do të thonë qofsin ushqime ose orendi shtëpiake ose mjetet udhëtimit, makina për shembull, nëse i blen për shilblerje ose i blen për fitim prej tyre. Pastaj për drithrat dhe frutat që deponohen. Po, po gjithashtu, dhe më thënë ato drithra edhe frutat që mblidhen, pra, kur themi nga të vjelat dhe të korurat. Dhe më thënë drithrat që korën edhe frutat që vilen, të cilat thahen edhe deponohen, ruhen, dhe më thënë për gjith vitin. Pre këtyre, jepet zekat. Për bagtit që ruhen për të shtuar ose për tregti. Pra, baktit që ruhen për të shtuar. Jo, baktia që është, dë thëtë, për punu me ta, ose për të ushqy prej saj. Edhe gjithashtu, me sa duket, tash nuk e kam originalin, është për qëllim se është përmendur e se ime, se si duket ka ikë prej përkthimit. Dhe më thënë baktit që kulosin shumicën e vitit, ma shumë se gjysmën e vitit, kulosin jashtë në për tokën e Allahut. Për këta jepet zekat, dhe më thënë, si pas regullave, nëse arrin një sabin e kështu me radhë, ose gjithashtu nëse janë për tregti. Por nëse janë për tregti, nuk është si zekati baktis, por është si zekati pasuris, ose maldrave të tregtis. Po? Zekati për drithrat dhe frutat bëhet obligim të jepet. Ma banal, do më thënë këtu, këtë paragraf që e thamë, është shpjegim për këtë ajet. Ja e juhe ledhine amenu, enfiku min tajjibati ma kesebëtum, do më thënë o besimtar, jepni pa u kursyër, nga të mirat që keni fituar. Do më thënë, të regumë që ka do thotë fitimi. Wa mimma akhrajna lekum min el ardhë. Dhe nga ato që ju a kemi nxjerr nga toka. Po, vazhdim. Zekati për drithrat dhe frutat bëhet obligim të jepet atëherë kur korren ose vilen. Siç nga... është ajeti, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Do të thonë jepeni hakun e atyre të korrave ditën e korrjes ose ditën e vjeljes. Do të thonë atëherë është obligim të jepet zekati. Nga se atëherë është koha më e lehtë për pronarët e drithrave dhe kopshteve që ta japin dhe atëherë është koha në të cilën presin ata që e meritojnë zekatin, kurse për pasuritë e tjera duhet të kaloj një vit. Po, do thotë për të korurat dhe për të vjelat jepet kur mblidhen atëherë. Jo me prit me kalu një vit, sepse kanë përmendur dietarët prej urtësive, është se në atë kohë është më e lehtë që pronari ta jape, sepse atëherë i ka korr edhe e ka, edhe atëherë mundet me dhënë zekatin. Gjithashtu edhe të varfrit, ose ata që e meritojnë zekatin, në atë kohë e presin, pra pritet përgatitja për ato rezervat ushqimore kështu me radhë, më thëmë prandaj, Allahu ka urdhruar që t'jepet atë ditë, ditën e korjes. Kurse pasurit tjera, jepen pasi t'i kalojnë një vitë. Më thënë, edhe ari dhe argjendi, edhe bagtit. Më thënë, pasi të kaloj një vit nga fitimi i sasisë nisabit. Atër jepet zekati, pas një viti. Ta. Në punësit e zekatit duhet të dërgohen për të mbledhur zekatin e pasurive të dukshme. Në punësi dhe marësi i zekatit duhet të lutem për dhënësin me lutje që janë të përshtatshme me këtë gjendje, duke e kërkuar këtë dobi madhështore që e ka përmendur Allahu, se lutja u aqetson zemrën dhe jep zell ati për dhënjen e zekatit.
Kjo është edhe falënderim për këtë zbatim. Po, do thotë, këtu ka përmendur se në punë duhet të dërgohen në punës të zekatit. Ku e ka marrë? Nga jeti, pra që ka thanë, hudh min emualihim, ku thotë Allahu, hudh min emualihim sadakaten, merrua, prej pasurive të tyre këtë sadaka, zekatin, do thotë. Dhe më thanë se pushtetari duhet me dërgu me pas një sektor, dhe më thanë të administratës, që shkon për grumbullimin e pasurive dukshme. Cilat janë ato dukshme, si me ndoni? Dhe më thanë të vjelat në përgjësi, ose të korurat, ato janë jashtë, edhe baktit. Dhe më thanë këto dy pasuri janë që shfaqen. Dhe më thanë prandaj për këto në punësit e zekatit. Kurse pasuria që është ardhë dhe argjent, është brenda. Më thonë, atë duhet vetë ta nëzire njeriu me sinceritet. Ndoshta, Allahu Alem, sidomos në konë tonë, më thonë edhe këto malrat e tregtis, janë prej pasurive të dukshme, që në punësit e zekatit duhet ta mbledhin pasurin, ta mbledhin zekatin, më thonë, për këto lloje të pasurisë. Gjithashtu ka thonë në fund të këti ajeti, thotë Allahu, wasalli alejhim, lutu për ta. Dëmë thënë, kjo salli është prej salaa, që dhe thotë lutje, pra lutu për ta, për ata që e japin zekatin, inne salateke sekenul lehum, sepse lutja jote është qetësim për ta, është qetësi për shpirtrat e tyre. Dëmë thënë, prandaj ai në punësi i zekatit, është e ka të preferuar, ose e ka detyr, që kur e merë zekatin, baje dua për atë që e jep. Më thënë, si që është e përstatshme për atë gjendje, më thënë, Allah të dhash bereqet, ose Allah të ashtoft shpërblimin, ose Allah të shumë fishoft pasurin, ose të zëvendsoft këtë që e ke dhanë me matë mirë, kështu me radhë, të dhash bekim në pasuri. Më thëtë, këto janë prej lutjeve, që e thotë edhe në punësi që e mbledhë, ose i varfri që e merë, a i meritori që e merë, gjithashtu kur i jepet zekati, dhe më thonë është mirë të lutet në këtë mënyrë, se pra nga kjo ajet kanë zirë djetartë se kjo është qëtësim për ta, se kenu lehum, dhe më thonë qëtësim. Pasi dhënja e zekatit, pa tjetër ka një loj shqetësimi për shpirtin. Dhe më thonë njeri e ka mbledhë atë pasurinë, një vit e ka grumbullu, e ka rënditur, i ka numru disa herë, Allah në falë, dhe më thënë, edhe lidhët zemra me pasurin. Tash në fund vitit duhet me nëzirë një pjesë për kësaj që është lidhë me zemrën, edhe ka një loj shqetsimi. Prandaj, kur aj që e merë, qoftë këj meritori, ose në punësi, kur bën dua për atë njeri, që e jepë, atëherë, është qetësim për zemrën e ti, edhe rahatim. Edhe gjithashtu është edhe falenderim, sepse duhet ata njerës të falenderohen që e kryen këtë obligim, këtë ibadet madhështor, edhe të falenderohen për bëmirësin. Dhe më thamë, sepse ka thonë për nga mirë sallallahu alejhi wasallam, kush nuk i falenderon njerëzit, nuk e ka falenderuar Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe njeriu me të vërtet duhet t'i lutet Allahut që ta ruaj prej kopracisë, sepse kopracia është shkatrim, kurse ruajtja prej kopracisë ka thënë Allahu: "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Do të thonë ai që mbrohet prej kopracisë nefsit vet, ata janë të shpëtuarit. Do të thonë që nuk e ndjek kopracin, ose nuk i bindet kopracis, por e bën atë që e ka urdhru Allahu subhanahu wa ta'ala, i bindet Allahu të lartësuar dhe nuk i bindet kopracis në nefsit vetë. Edhe është për ta përforcu këtë njeri, për t'i bërë dua, edhe për t'i thonë Allahu të shpërbleft që e kryen ashtu si ka urdhru Allahu subhanahu wa ta'ala. Po, gjithashtu edhe po, deri ku e lexove, kjo është edhe falënderim për këtë zbatim. Po, vazhdo. Kur jepet zekati, është obligim të jepet pasuria mesatare. Pronari pasurisë nuk e ka obligim të jap pasurinë më të vlefshme, por nuk i pranohet nëse jep më të ultën. Pra, si që thamë, nuk e ka obligim me dhonë më të vlefshmen,
prandaj nuk i merret me vlefshme, do të thënë nëse e ashet drithin ose ato frutat që i ka vjel, nuk lejohet me marr më të vlefshmen, ndoshta dikush e zgjedh për farë, për ta mbjell vitin tjetër ose do të thënë diçka e tillë. Edhe gjithashtu te baktia, dikon që e ruan për farë gjithashtu, i thuhet, nuk lejohet me marr ato më të mirat. Edhe si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, i ka thënë Muadh ibn Jabalit, wa iyyaka wa karaima amwalihim, do të thonë ruhu prej pasurive më të vlefshme të tyre, pra mos ja merr më të vlefshmen, por gjithashtu edhe nuk ja pranon atë më të keqen. Edhe si u përmend te ajeti, wala tayammu al-khabitha minhu, do thonë mos e kërkoni atë më të fëlliqshën, atë më të pa cilësoren, do thonë, por pasurinë e vlefshme, mesatare. Gjithashtu përmendet se kur i merret pasuria, kur i merret zakati, do thonë, kur i merret zakati, është në punë si mirë me falënderues, siç thamë, edhe me përkujtu, gjithashtu se ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ma nëkasat sadakatun, ma nëkasat sadakatun min mal, dhe më thënë, nuk asniherë sadakaja ose zekati nuk e pakson pasurin, se përkundrazi pasuria është, zekati është shtimi pasuris, si që përmendet më tutje, pa? Në këta jetë e përmendet edhe dobit e zekatit. Zekati i pastron të pasurin nga vetrit e këqia, u a pastron moralin dhe istolis me morale fisnike, e pastron pasurin dhe e mbron prej shkatrimit. Do thot, zekati është pastrim. Edhe fjala zeka, do thot pastrim. Se tham, qad eflaha men të zekka. Do më thonë, ka shpëtuar ai që pastrohet. Edhe nëse pastrohet me dhanjën e pasuris, gjithashtu, dhanja e zekatit, edhe dhanja sadakave, është pastrim. Në radhë të parë, para pastrimit pasuris, është pastrim për shpirtin, se, si thamë, e largon kopracin, e largon mendjemadhsin, e largon vetpëlqimin, gjithashtu, se njeriu duhet me ketë ta kujtoj se kjo pasuri është e Allahut, nuk është e tija. Të më thënë edhe duhet veproj në pasuri ashtu si e ka obligu Allahu, dhe jo si e obligon ose e kërkon nefsi ti, sepse pasuri është e Allahut, edhe nuk lejohet mendjemadhsia, vetpëlqimi, gjithashtu edhe me dhënien e zekatit, pra e largon kopracin, stërvitet, dhe më thënë për dhënje më shumë, pra e pastron moralin dhe u apastron të pasurve moralin dhe i stolis me morale fisnike. Gjithashtu e pastron edhe pasurin, edhe pra tu tahiruhum, në të ajeti ishte hudhmin e mualihim sadaqaten, tu tahiruhum, wa tu zekihim biha. Pra, prej pasurive të tyre, merë këtë sadaka, zekatin, me cilën i pastron ata shpirtrisht, pra, për mes dhënjes zekatit, ata pastrohen shpirtrisht, dhe pastrohet pasuria tyre, dhe shtohet. Më thënë, gjithashtu fjala zeka, e ka kuptimin e pastrimit dhe shtimit. Zeka, jezgu, thuhet pra folja, është, kuptimi i saj do thëtë, nema wa tahura, dhe më thënë, shtohet dhe pastrohet. Kjo është kuptimi fjallës zeka, prandaj, prej zekatit nuk humb pasuria, vetëm shtohet, edhe bëhet pasurie pastër, edhe e kthjellët, me cilën përfiton njeriu ka bereqet pastaj në pasurin e ti, në familjen e ti, në fëmit e ti, dhe në çdo gjë prej veprave të ti. Edhe mbron, dhe më thënë, prej shiko, më ka ndodhë njerë kur kemi diskutu me dikant që shumë ishte këmgullës për sigurim, për pagimin e sigurimit. Kurse sigurimi, ju e dini shumë mirë që është, sigurimi është komar, bigjoz. Më thënë, jep pasuri, nëse ndodhë diçka, fiton shumë, nëse nuk ndodhë asgjë, i humbë ato. Më thënë, sigur, kazino me shku, njësoj. Edhe shumë e kishte këtë dyshim për mbrojtjen e pasurisë, edhe i përmenda disa prej këtyre ajeteve dhe haditheve, se mbrojtja e pasurisë bëhet me sadaka. Mbrojtja edhe pasurisë për edhe shëndetit. Edhe ka thonë për nga mirë sallallahu alejhi dhe sellem, shërojni të smurt
tuaj me sadaka. Do të thënë dhënia e sadakave është pastrim, është shtim edhe mbrojtje për pasurinë, prej shkatrimit, bereqet e kështu me radhë. Do të thënë çdo dobi është në ta. Prandaj mos vraponi pas sigurimeve që janë komar, por sigurohuni te Allahu subhanahu wa taala duke e dhënë zekatin, atëherë kjo është sigurimi më i mirë i pasurisë. Pastaj i përmend këtë ajetin siç tham që do të flasim më në fund, innamas sadaqatu, do të thonë sadakat janë vetëm për, edhe përmenden këto 8 grupe, lil fuqara wal masakin wal amilin aleha, e bën një sqarim të bukur këtu autori rahimahullah, po. Zekati u jepet 8 llojeve të njerëzve. Disa prej tyre e marrin për shkak se ata kanë nevojë. Të tillët janë të varfrit dhe nevojtarët, kurse të varfrit janë kategori më e ulët dhe me nevojë më të madhe. Të varfrit llogariten ata që nuk mund t'i përmbushin nevojat e domosdoshme. Ata që janë të rënduar nga borxhet që i kanë marrë për vete. Për lirimin e sklevërve, përfshin lirimin e sklevërve, ndihmën e tyre që punojnë për ta liruar veten dhe lirimin e muslimanëve që janë zënë rob lufte. Udhëtar i mbetur rrugëve është secili që ka mbetur në vend të huaj dhe nuk mund të kthehet në vendin e vet. Këto janë 4 grupe të atyre të cilëve u takon zekati, që janë përmendur në këtë jetë. Në këtë jetë janë përmendur 8 grupe. 4 janë këto të në realitet 5, të varfrit, lil fuqara wal masakin. Do thënë të varfrit, fuqarat dhe nevojtarët, miskinat. Edhe dallimi mes tyre është se do të thonë fuqara, të varfër janë ata që nuk kanë asgjë, nuk i mjafton as për nevojat themelore, të domosdoshme. Mesakin janë ata që janë nevojtar, por kanë diçka për ato nevojat themelore, kanë pak, do thotë. Pastaj këto të rënduar nga borxhet, që i kanë marrë për vete ose për një punë të rëndësishme të muslimanëve, për lirimin e robërve, gjithashtu jepet zekat, edhe udhëtar që kanë betur në vend huaj. Edhe nuk ka me çka të kthehet në vendin e vetë. Ka mundësi në vendin e vetë që t'jeti pasur, por nuk ka mundësi të kthehet, është prej këtyre grupeve të cilve u jepet zekat. Po? Disa të tjerë e marrin zekatin për shkak se kihet nevoj për ta dhe për shkak se ata kryen një dobi të përgjithshme. Dhe më thënë, këto të partë janë se ata vetë kanë nevoj. Pjesa e dytë që përmenden këtu, u japim zekat se ne kemi nevoj për ta. Do më thënë, musliman përgjithsi kanë nevoj për ta. Po? Të tilë janë në punësi që janë ngarkuar për zekatin, për mbledhjen, ruajtjen, regjistrimin, ndarjen e tjerë. Ndarjen e tjerë. Do më thënë, si që thamë, pra një sektori administratës që punon për menaxhimin e zekatit. Logaritjen, atyre që duhet ta japin, marrjen prej tyre, grumbullimin, rënditjen dhe shpëndarjen, gjithashtu regjistrimin dhe shpëndarjen, këta njerëz punojnë vetëm për këtë çështje. Edhe atyre u takon rroga prej zekatit. Për zbutjen e zemrave të atyre që shpresohet se do të hynë në islam, atyre që mund të bëjnë ndonjë dëm, atyre që shpresohet se do t'i forcohet islami ose se do të bëhet musliman dikush i ngjashëm me të. Kjo është wal mu'allafati qulubuhum. Do të thonë për zbutjen e zemrave. Do të thonë janë çka përfshin kjo zbutja e zemrave? Ka komentime ndryshme të dietarëve dhe gjitha hyjnë. Do të thonë ata që shpresohet se do të hynë në islam. Do të thonë dikush që ka kuptuar vërtetësinë e islamit dhe kështu me radhë, edhe argumentet. Mirë po ka dyshim që nëse bëhet musliman do ta humbe punën, do ta largojnë familja, do të thonë edhe nuk do të ketë të ardhura, jepet prej zekatit që ta shohë se është i siguruar edhe te muslimant. Ose dikush që mund të bëjë dëm prej mushrikëve. Ka mundësi një shtet i mosbesimtarëve, nëse është më i fuqishëm, edhe mundet me sulmu shtetin e muslimanëve, mundet, do thotë, u jepet atyre prej pasurisë së zekatit, që ta ndalin armiqësinë e tyre. Do thënë kjo është e vërtetuar në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe e kanë thënë dietarët. Do thënë kjo që shteti musliman mi dhon pasuri shtetit jo musliman ose qafirave në përgjithësi vetëm për ta larguar sherrin e tyre, do thënë është në
sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe është në librat e fikut të sqaruar. Nuk është diçka që e ka shpik filani ose filani, edhe pastaj kur i shohin këta tekfircat, këtë ndodhi, edhe pa qenë, nuk kanë argument se ka ndodhë që një shteti muslimanve u ka vënë pasuri mosbesimtarve, mirë po, shpifin për ata dhe i bënë qafira për këta. Kurse, kjo është prej regulave të që janë të sqaruara në sunet. Gjithashtu, dikush që të forcohet në islam, po sa ka hi, dhe më thanë, në fillim nuk ka zënë vend në zemrën e ti islami, edhe ka dyshime, i jepet gjithashtu që të përforcohet në islam, ose shpresohet që është dikush me pozit edhe me ndikim, edhe nëse i jepet ati, ose hinaj në islam, ka mundësi shumë njerë si ajt hinë në islam, ose ka mundësi fisi ti, ose populli ti, dhe më thani i jepet prej zekatit. Po atjetër? Të ngarkuarit me borxhe duke u munduar të pajtojnë grupe njerëzish, vendet të ndryshme dhe fiset të grindura. Po, dhe më thënë këtë, unë e përmenda pak të kjo, të grupi i parë. Dhe më thënë të grupi i parë ishin ata që janë për vetës që kanë marë borxhe dhe nuk mund dalin për i borxhit, u jepet zekat. Edhe gjithashtu, ata që janë të theluar në borxhe, por që nuk i kanë marë për vete, por për të mirën e muslimanve. Dhe më thënë, ai grupi i parë është që ka nevoj ai, kurse ky grupi i ditë është që ne kemi nevoj për ta, për njerëz të tillë. A u bëshëm vëna? Ta përfundojmë këta. Për luftëtarët në rrugën e Allahut, pjesë e luftës në rrugën e Allahut është edhe dituria, mësimi dhe shpjegimi i dituritëve të shëriatit. Më thënë, për luftë në rrugën e Allahut gjithashtu jepet prej pasurisë zekatit, për blerjet armatimit, për sigurim të ushtarve, më thënë, për ushqim, veshmbathje, kështu me radhë të ushtrisë, jepet prej pasurisë zekatit. Edhe kanë përmendur dietarë se pjesë e luftës në rrugën e Allahut është edhe dituria. Prandaj edhe ata që janë të angazhuar me dituri, me mësim, shpjegim e kështu me radhë, nëse janë prej të varfërve, më saktë, do të thënë nëse këta njerëz janë prej të varfërve që nuk kanë, edhe ose duhet të punojnë për të fituar për vete ose të angazhohen me dituri, atëherë u takon, do të thënë si të grupi i parë që janë prej të varfërve, mirë po, dalimi është se, si që përmendim, dhe më thënë, dikush që ka mundësi të punoj, edhe pse është i varfër, dhe ka mundësi të punoj, dhe më thënë, nuk i jepet zekat, nuk i takon zekati. Por, nëse është i varfër, dhe ka mundësi të punoj, mirë po, nuk punon se është i angazhuar me diturin, ose me luftën rrugë të Allahut, dhe më thënë, ati i jepet prej zekatit. Ati që ka dy ose më shumë veti nga këto tet, i jepet sipas cilësisë, sipas së cilës veti që ka. Po. Domethënë dikush mund të jetë edhe mund të hyjë më shumë se këto veti, më shumë se një prej këtyre vetive, domethënë. Pra këto tet grupe janë që u jepet zekati. Kjo nuk domethënë se duhet secili njerëz që i jep zekat të japet të tet llojet. Nuk është obligim me dhënë të secili lloj. Më thënë, ka mundësi, dikush i jep vetëm një të varfërvi, një të varfëri. Dikush i jep disa të varfërve. Dikush i jep edhe atyre që janë të varfër, edhe atyre që janë të theluar në borxhe, për shembull. Dikush i jep edhe për lirimin e robërve, për shembull, edhe jep për luftëtarët në rrugën e Allahut. Më thënë, mundet me dhënë të një grup, të një individ, ose disa individ të një grupi, ose të disa grupe, nuk ka problem, dhe më thënë, nuk është obligim që të përfshien të grupet, asë nuk është obligim që të jepet vetëm të njëni. Dhe më thënë, si pas asaj që është më dobishme për ata që e marin zekatin edhe për musliman për gjithësi. Pa. Allahu thot, in të bëdu sadekati fenim mahi, wa in të khfuha wa të tuha lë fukarae, fe hua khajrull lekum. Të jepni lëmoshat haptazi, është gjë e mirë, por të jepni ato të varfërve fshehurazi, është edhe më mirë për ju. Kjo është nëzitje për dhënjën e lëmoshave fshehurazi, në rrasë se ato i jepen të varfërve. Por kur jepen për dobit të përgjithshme, atëherë më mirë është që të shfaqen dhe të jepen haptazi, nga se në këtë ka dobi më të mëdha.
i lartësuari ka ndaluar që moshat të pasohen me përmendje dhe lëvdata. Po, që kjo pjesa, do më thënë, e këti ajeti, është çështje shumë e rëndësishme që të kuptohet. Do më thënë, sadakaja, të gjitha llojet e sadakave. Zekati është një prej sadakave, për që është obligim. Sadakaja duhet t'jepet, pra ka dy forma. Më e mira është t'jepet fshehtazi. Më e mirë, se cila sadakat jepet fshehtazi. Sepse është më largë prej syefatsis edhe, dhe më thënë, prej lëvdatës, së vetvetes. Prandaj, më mirë është t'jepet fshehtazi, përveç nëse ka dobi. Njëherë e para për të varfrit, kur jepet të varfrit. Aty, çdo herë jepet fshehtaz, edhe zekati që është obligim, më thënë të varfërve nuk u jepet në mënyrë publike. Edhe mi incizu, me nxjerrë në rrjetet sociale, nuk jepet, nuk është prej moralit të muslimanve që ta japin sadakan edhe ta publikojnë në publik. Nuk është morali muslimanve. Muslimanët, pra si ka thonë Allahu, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, dhe më thënë nëse i fshihni ato sadakat dhe u jepni fukarave, fa huwa khairul lakum, ajo është më mirë për ju. Ka disa prej selefit, dhe më thënë ata që janë shëmbëltyra e muslimanve, kanë dhënë, janë fshehur gjatë dhënjes sadakave, janë fshehur edhe prej ati të varfrit, jo për tjerve. Dhe më thënë ati që ja kanë dhënë, edhe nuk e kanë ditë se kush është duke ju prunë aty në sadaka. E kanë marrë vesh pas vdekjes ti, se është ndërprej atëre sadakajt, më thënë e kanë marrë vesh se a i ka qenë. Dhe kjo është sadakaja që pranohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala dhe që ka shpërblim të madhë edhe që nuk është e prishur me syefatsi, se për ndryshë syefatsia e prish veprën, nëse është syefatsi që ka të baje nëse është e vogël, do më thënë është që e prishat vepër. Nëse është syefatsi e madhe, atëherë është shirkë, do më thënë që e nxjerr njeriu prej islamit. Nëse njeriu e jep sadakan me sinqeritet, por pastaj ka qef që të merret vesh edhe të lëvdohet për ta, atëherë i prishet ajo vepër. Po në qëfë se fillon, do më thënë, kur drejtohet për ta dhënë sadakan, e ka qëllim që të lëvdohet të njerëzit, ose të përfitoj diçka, ajo është shirkë, dhe më thënë, adhurimi tjetër kujtë përveç Allahut, subhanahu wa ta'ala. Shirkë i malë, dhe më thënë. Por, nëse ka dobi në shfaqjen e sadakave, nëse jepet, për shembull, si u përmendën këtu, nëse është për luftë në rrugën e Allahut, edhe ka nevoj, dhe më thënë, të ngrumbullohen pasuri, edhe del dikush, jep haptaz, edhe pastaj tjerë të marrin si shembull, dhe më thënë, me këtë qëllim. Edhe këtu, është me rëndësi që njeriu ta luftoj çështjen e jetit. Nëse edhe në këtë mënyrë të dhënjes publikisht e ka qëllim që duket, prapë sadakaja është e pavlefshme. Nëse ka pastër për Allahun, po ka qëllim që të ndikoj për të mirë, që ndoshta edhe dikush tjetër të japë kështu me radhë, atëherë ka vlerë kjo edhe është prej sadakave të mira, do të thon, si ka thënë këtu, wa in tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Do të thonë nëse jepni haptas lëmoshat dukshëm, atëherë ato janë të mira, gjë e mirë, do të thonë në këtë mënyrë. Por nëse është kjo dhënja haptas për të dukur, për të incizuar dhe për me qëllim për grumbullimin e më shumë fondeve, atëherë ajo Allahu na ruaj, do të thonë prej asaj forme. Po, pastaj gjithashtu sadakat mund të prishen. Vështu, i lartësuari ka ndaluar që lëmoshat të pasohen me përmendje dhe lëvdat ndaj Allahut, ose ndaj ati që jepet lëmosha, si dhe të shqetsohet aji të cilit i është dhenë. Shqe njeri ju, dhe më thënë, i lëvdohet Allahut, s'pana tala, me sadaka. Dhe më thënë, ndjehet se është meritor para Allahut. Ka dhënë sadaka, edhe tash mendon se Allahu i ka borxh ati, edhe duhet mi dhon ose me shpërbly. Kjo është men, i thuhet, do të thënë nuk di a kemi ne në gjuhën tonë ndonjë fjalë të tillë men, do thotë përmendje të mirës. Kur ta gabon dikush një të mirë dhe vazhdimisht ta përmend se ta dhash ose të bëna ndihmova e kështu me radhë,
ka men edhe ndaj Allahut. Do të thonë njerëzit prej robërve të Allahut ka që bëjnë një të mirë edhe e ja përmendin atë mirë Allahut, do të thonë me kuptimin se si lëvdat para Allahut subhanahu teala. Ajo e prish sadakan se Allahu ka thënë ja e juhel ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Do të thonë ju që keni besuar, mos i prishni sadakat tuaja me përmendje edhe me shqetësim. Do të thonë se e shqetëson atë varfrin që ja ke dhënë pas atë sadaka. Do thotë është shqetësim edhe përmendje, kjo e prish la tubtilu, mos i prishni sadakat me përmendje. Pra njeriu ka mundësi në fillim e ka dhënë fshehtas edhe me sinqeritet, pastaj më vonë ja përmend atë dvarfrit ose lëvdohet para Allahut subhanahu teala për atë mirë, do thënë ka prish sadakan, sepse ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetë pëlqimi i ha veprat e mira si zjarri që i ha drut. Po. Më lartë u përmend ajeti. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Ka shpëtuar ai që pastrohet, i cili merret si argument për zekatin ose sadakan e fitrit, lëmoshën e ndërprerjes së agjerimit. Kjo është për llojin tjetër të zekatit. Do të them folim për zekatin e pasurive, arit, argjendit, bagtive, atyre që dalin prej tokës e kështu me radhë, tjera llojet e zekatit ka, edhe një prej atyre është zekatul fitr. Edhe kjo u përmend më herët, u fol për ta. Sasia e pasurisë nga e cila jepet zekat, sasia e zekatit dhe sadakas, si dhe obligimet e tjera, janë shpjeguar në imci në sunet. Allahu ka urdhëruar që lëmoshat, si ato të detyrueshme, ashtu edhe ato vullnetare, të bëhen me përkushtim të pastë ndaj Allahut të lartësuar. Allahu ka treguar se në këtë rast i shumfishohen ato dhe e shumfishon shpërblimin për to, kurse ati që jep për të dukur ose që i pason lëmoshat me mburje dhe lëvdat, Allahu i azgjëson veprën. Për këtë kuptim, ka sjell shembuj që e qartësojnë plotësisht atë. Pra, është e qartë se sadakaja dhe se cili i badet që bëhet me sinceritet ndaj Allahut subhanahu teala, ka shpërblim. Ajo që bëhet për të dukur, ose pas sinceritetit bëhet përmendja dhe lëvdata, atëra ajo sadaka prishet. Edhe thotë, për këtë kuptim, Allahu ka sjell shembuj që e qartësojnë plotësisht atë. Janë dy shembuj në librin e Allahut. Një, ku ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, mëthelu lëdhina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi, ka mëthali habbetin embetet seb'a senabil. Fi kulli sumbulatin, mi'atu habbe. Wallahu yudha'ifu limen yasha. Dhe thënë shembuj atyre të cilët e japin pasurin atyre në rrugë të Allahut, është si shembuli i një fare, nga cila mbin 7 kallin, në se cilin kalli ka nga 100 kokra, 100 fara, dhe Allahu ja shumë fishon kujtë doja i. Dhe më thënë, kjo është shembul shumë i bukur për pastërtin e sadakas, që e merë shpërblimin për ta 700 fish, edhe ma shumë, Allahu ju da'ifu i me njësha, Allahu ja shumë fishon kujtë doja i, më shumë se 700 herë. Kurse për ata që i prishin sadakat, ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ja ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, do të thonë ju që keni besuar mos i prishni sadakat me përmendje, lëvdat dhe shqetësim. Kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Do të thonë mos i prishni sikur ai që i jep sadakat për të dukur para njerëzve dhe nuk beson në Allahun dhe në ditën e gjykimit. Si është shembulli i tij, ka thënë Allahu i lartësuar, fa mathaluhu ka mathali safwanin alayhi turabun. Shembulli i tij është si një gur i madh i lëmuar që ka dhe për mi. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Edhe atij bie një shi i rrëmbyeshëm edhe e lë të zbrazët. Do të thënë lë të lëmuar. Dëmë thënë, nuk mbetet asgja, la jaqdiru në ala shejim mimma kesebu. Dëmë thënë, nuk kanë ndorë asgja pre asaj që e kanë shpenzu. Dëmë thëtë, sigura i dheu që është për migurin, i vjen shiu i rëmbyëshem edhe e pastron kretë. Nuk le asni grimcë për mi.
Kështu është edhe sadakaja, që është, do më thënë, grumbullim i shpërblimeve. Pastaj vjen njeriu edhe lëvdohet para njerëzve me këtë sadaka. Atëherë i bie, do më thënë, si ajshiu i rëmbyeshëm që nuk le asgjë përmi të. Pashtu ka thënë edhe në tjetër shembull, ka thënë Allahu, e yawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli ath-thamarat. A dëshiron dikush që të ketë një kopsht në të cilin ka hurma edhe rrush, edhe në për ta rrjedhin lumenjt, do të thënë ka ujin afër, nuk ka nevojë për mundim, edhe aty i ka të gjitha frytet, nga të gjitha llojet që i nevojiten. Lehu fiha min kulli thëmerat, të më thënë aty i ka të gjitha frytet, wa asabahu l'kibaru, wa lehu dhurrijetun dhuafa, edhe është plakur, i ka ardhë pleqiria e madhe, edhe ka pasardhës të dobet, të më thënë ose fmi shumë dvegjel, kurse kjo është shumë plak, ose fmi, të më thënë, me dobësi, edhe ka kitë kopsht të bukur edhe të madhë, të më thënë, ka vonë sadakat shumë, të ashtë shembuli për sadakan, edhe në momentin kur do të përfundoj jeta dhe kur është më shumë ti nevojtar për këto shpërblime. Atëherë thot, fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Edhe i vjen një stuhim e zjarr edhe djeg këtë kopshtin. Domethënë, pra pasi e ka dhënë sadakan edhe i ka grumbulluar shpërblimet edhe afrohet vdekja, atëherë ka është më shumë nevojtar për ti pas këto shpërblime, i vjen ky zjarr i vetë pëlqimit ose lëvdat ose kështu me radhë, edhe ja djeg ato. Kedhalike ju bejnë Allahu lekumul ajati leallekum të tefekkerun, në më thënë këtë mënyrë Allahu ju asqaron argumentet që ju të mendoni, të logikoni. Pra këto janë edhe në lidhje me regullat e zekatit dhe sadakave, dhe më tutje vazhdojmë me tema tjera, e lusim Allahu në gjithfuqishëm me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, që të na bëjë të dobishme atë që na ka mësuar, të na mësoj atë që na bën dobi, të na shtojë diturinë, të na përmirësoj gjendën tonë tërësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad. Ta'allam 'ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.